Parashikimi i motit në RTS. Të nderuar shikues të Radio Televizionit Shqiptar, mirëmbrëma. Mirëserdhët në përditësimin e kushteve atmosferike. Anticikloni vazhdon të zgjerohet dhe fuqizohet në Europën qendrore jugore, duke përfshirë Ballkanin me temperatura tipike të stinës së verës, por edhe në territorin e Shqipërisë. Pra në vendin ton, për orë të mbrëmjes, moti do tjetë me kthjellime. Mjegullina do tjetë e pranishme për gjatë luginave. Temperaturat regjistruan vlerat larta. Në zonat malore 10-28 grad, zona qëndrore 12-32 grad, në bregdet 15-27 grad Celsius. Edhe në Kosovë, për ditën e diel, moti do tjetë me diel dhe vranësira të pakta. Temperaturat parashikohen të larta 8-11 grad në mëngjes, 25-26 grad në mesdit. Edhe për 24 orët e ardhshme, vendi do të mbetet në fluksin e rryma vajrore nga Afrika. Pra do të kemi diell dhe vranësira të pakta në mesdit. Era do të jetë lehtë, jugperëndim 6 metër për sekond dhe dallëzimi do të jetë i qetë. Por temperatura do të vijojnë me rritje. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, bashk natën e mirë. Rajoni Nesër. Europa Nesër.